Shikues të nderuar, ju përshëndes, jemi në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të keni mundësinë të ndiqni. Pas zjarreve të verës, Delvina dhe Finiqi po përballen me një tjetër fatkeqësi natyrore, atë të përmbytjeve si pasojë e rreshjeve intensive. Prurjet e mëdha të ujrave kanë bllokuar rrugët dhe dëmtuar infrastrukturën, duke rrezikuar edhe banesat pranë zonave të përmbytura. Rreshjet e dendura të orëve të fundit kanë bërë që përroi Lazarati të dalë nga shtrati, duke krijuar vështirësi në lëvizje dhe rrezik për banorët pranë zonës. Grupet e emergjencave civile dhe strukturave vendore ndodhen në terren, duke monitoruar situatën dhe duke marrë masa për normalizimin e saj. Gjatë 24 orëve të fundit, rreshjet intensive kanë shkaktuar rrëshqitje dhe erozion në disa akse të Libohovës, Përmetit dhe Këlqyrës. ARSH Gjirokastër dhe strukturat përkatëse kanë ndërhyrë menjëherë, duke pastruar rrugët dhe duke siguruar qarkullimin e sigurt të mjeteve. Rreshjet intensive kanë përmbytur sipërfaqe të konsiderueshme toke bujqësore në Gjirokastër, duke prekur zona të tëra në Gjirokastër, Dropull dhe Libohov, duke dëmtuar arat me të mbjella që nuk ishin korrur. Autoritetet e bordit të kullimit ndodhen në terren, duke monitoruar situatën dhe duke mbështetur fermierët e prekur. Ju njohim tani më gjërësisht. Pas zjarreve të verës, Delvina dhe Finiqi po përballen me një tjetër fatkeqësi natyrore, atë të përmbytjeve si pasojë e rreshjeve intensive. Prurjet e mëdha të ujrave kanë bllokuar rrugët, kanë dëmtuar infrastrukturën dhe kanë rrezikuar banesat pranë zonave të përmbytura. Rreshjet intensive të ditëve të fundit kanë shkaktuar probleme serioze në disa fshatra dhe akse rrugore të bashkisë Delvin. Prurjet e mëdha të ujrave kanë bllokuar rrugët, dëmtuar infrastrukturën dhe rrezikuar banesat pranë zonave të përmbytura. Banorët e zonës e përshkruajnë situatën si të vështirë dhe kërkojnë ndërhyrje urgjente. Shtëpia ishte mbytur fare, deri këtu në ujë. Ishte herë e tretë që përmbytem. Bi 20 milion lek madh. Ka rrezikuar më që na pemë të lishtet. Kanali ujëve të vogël, lezëm që i sa vite ka që së shpastruar. Ta rrezikojnë fushat të tëra, ja ullin të shkullur, shikojnë që. Komplet për më të qanë, është shkullur e. Rrezikohet vetëm mbushja e argjinaturës me baza, me këshutja, ku ka vëndet të urta të mos rrezikohen të qatë, se po qa ne u përmbitën të gjitha fushat dhe të shka këte. Rrezikohet argjinatura për të qatë, uj ka 100% me argjinaturës. Edhe lumi i rrejt gjithmonë kanë argjinaturës nga mbushtimi i pasave që kanë edhe nga kanal këtej, i gjatës. Dhe edhe i 100% nga rrezikohet nga çaj argjinaturës. Në zonën e Metoqit, terreni është monitoruar nga Kristaq Kiço, i cili ka raportuar për situatën. Kiço thotë se ekipet e bashkisë dhe mjetet e rënda kanë punuar dhe po punojnë pa ndërprerje për hapjen e rrugëve dhe devijimin e ujrave. Situata, siç po shikoni, është mjaft e rënduar pas shirave të vazhdueshme që kanë rënë gjatë natës edhe vazhdojnë edhe në këto momente me një intensitet mesatar, por kuptohet që sasia e ujrave që mbledhin lumi Kalasës dhe Bistricës është në nivele shumë të larta. Siç mund ta shikojmë dhe konstatojmë tani, edhe ura e Metoqit e fermerëve që quhet është mbuluar totalisht nga uji. Dhe gjithashtu edhe te rreth rrotullimi i urës së Gajdarit deri në Shijan, pothuajse uji ka dalë në nivelet e rrugës, edhe kalimi në drejtim të fshatrave edhe Shelegar edhe Vromero edhe Van është mjaft e vështirë. Situata më e vështirë në këto momente është pjesa e Delvinës, qyteti dhe fshatrat, se kuptohet sasia e madhe e ujit e cila fillon që nga zona e Delvinës, vazhdon poshtë në drejtim të fshatrave të Bajkaj, të Vanës, duke shkaktuar edhe problematika. Situata paraqitet e rënduar në fshatin Bajkaj të Delvinës, ku përroi ka dalë nga shtrati duke përmbytur toka bujqësore dhe duke shkaktuar dëme të konsiderueshme. Probleme janë raportuar edhe në bashkinë Finiq, veçanërisht në fshatrat Mesopotam, Dërmish dhe Navarit, ku rreshjet intensive gjatë natës kanë shkaktuar rritje të menjëhershme të prurjeve dhe vështirësi në qarkullim. Strukturat vendore ndodhen në terren dhe po punojnë për normalizimin e situatës. Banorëve u kërkohet të tregojnë kujdes të shtuar dhe të shmangin lëvizjet e panevojshme. Rreshjet e dendura të orëve të fundit kanë bërë që përroi Lazarati të dalë nga shtrati, duke krijuar vështirësi në lëvizje dhe rrezik për banorët pranë zonës. Grupet e emergjencave civile dhe strukturat vendore ndodhen në terren, duke monitoruar situatën dhe duke marrë masa për normalizimin e saj.
Për shkak të rreshjeve të shumta të nisura që prej mbrëmjes së djeshme, edhe në njësinë administrative Lazarat janë shkaktuar disa problematika ku aktualisht Proi Sopotit për shkak të prurjeve të shumta ka krijuar erozion duke sjell vështirësi në qarkullimin e automjeteve dhe banorëve. Për momentin është duke u punuar në këtë zonë për të bërë të mundur hapjen e rrugës dhe për të sjellë lehtësimin e qarkullimit automjeteve dhe banorëve. Kemi që prej mëngjesit që po punojmë me mjetet e bashkisë për ta sistemuar dhe rehabilituar situatën, po është ende e pamundur për shkak se Proi Sopotit ka shumë prurje. Proi Sopotit ka dalë nga shtrati dhe ka kryer dhe pjesën e poshtme të rrugës, e cila e rrezikon shëmbjen e betonit të rrugës. Momentalisht qarkullimi është i bllokuar për shkak se prurjet janë të shumta dhe ende nuk ka akses në hyrje dalje për në lagje. Gjithashtu, po në këtë fshat për shkak të erozionit nga vërshimi ujrave është dëmtuar edhe rruga e Spilos. Një problematik tjetër që është shënuar në njësinë tonë është sepse rruga e Spilos ka rrëshqitur dhe ajo gjithashtu momentalisht është bllokuar, edhe atje do të ndërhyet për ta bërë të mundur sa më shpejt hapjen e rrugës. Strukturat përkatëse vijojnë të jenë në teren për të bërë të mundur përmirësimin e situatës dhe shmangjen e problematikave. Gjatë 24 orëve të fundit, rreshjet intensive kanë shkaktuar rrëshqitje dhe erozion në disa akse të Libohovës, Përmetit dhe Këlcyrës. ARSH Gjirokastër dhe strukturat përkatëse kanë ndërhyrë menjëherë duke pastruar rrugët dhe duke siguruar qarkullimin e sigurt të mjeteve. Ndërkohë që ekipet vijojnë monitorimin e situatës për të parandaluar ndonjë incidente për të garantuar lëvizjen e sigurt në të gjithë qarkun. Gjatë 24 orëve të fundit, rreshtet e dendura kanë sjell problematika në disa akse të qarkut të Gjirokastrës, kryesisht në zonat e Libohovës, Përmetit dhe Këlcyrës. Në këto segmente janë vërejtur rrëshqitje dherash, erozion përgjatë rrugëve dhe prezencën e ertesh në krahët anësore të tyre. Kishim probleme në rrugën hyrje të qytetit të Libohovës, si rezultati vërshimit të përenjve ka patur prurje ujore të mëdha edhe prurje inerte, depozitime të ngurta në rrugë, të cilat me ndërhyrjen e kontraktorit janë pastruar, tani aktualisht rruga qarkullohet normalisht. Rasti dytë ka qenë aksi në Përmet Këlcyrku dhe aty kishim rrëshqitje masive të shpatit të rrugës në sasi të konsiderueshme dhe mbas ndërhyrjes dua të theksoj se qarkullimi nuk ndërpre, rruga qarkulloi me një kalim. Pas ndërhyrjes kontraktorit dhe aty rruga është pastruar dhe është normale për qarkullimin. Probleme më të vogla ka patur në të gjitha akset, po që janë eliminuar, janë pastruar nga kontraktorët. Falë ndërhyrjes në kohë të strukturave përkatëse, puna për pastrimin dhe hapjen e akseve është kryer menjëherë duke bërë që asnjë prej rrugëve të mos pësojë bllokime apo ndërprerje të qarkullimit. Jemi në gatishmëri, gjithë kontraktorët me mjete dhe fuqi punëtore janë të gatshëm 24 orë, ndërkohë presim edhe shtratin e lumit të Vjosës reagimin si dohet mbashkirave të mëdhaja për të parandaluar bllokimin e rrugëve në akset nacionale. Ekipet vijojnë monitorimin e situatës për të garantuar lëvizjen e sigurt të mjeteve në të gjithë qarkun jugor. Qarku i Gjirokastrës po përballet me kushte të vështira atmosferike. Policia ka shtuar prezencën në rrugë dhe u bën thirrje drejtuesve të mjeteve të respektojnë rregullat e qarkullimit dhe të tregojnë kujdes të shtuar gjatë lëvizjes. Rreshjet e dendura të shiut kanë shkaktuar prezencë të lartë të ujit në disa akse rrugore. Sipas policisë rrugore, të gjitha akset e qarkut të Gjirokastrës mbeten të kalueshme. Ndërkohë, patrullat e policisë janë në terren dhe po monitorojnë situatën në mënyrë të vazhdueshme. Aksa më problematike është aksi që ju shikoni këtu është Kordoca, është dalja e Virojt që ka prezencë të ujit, por ngelet e kalueshme, është hyrja në qytetin e Memaliajt, ku mjetet e ARSH-s e kanë pastruar dhe është e kalueshme, është hyrja dhe dalja e qytetit Këlcyrës, strukturat e drejtorisë vendore të policisë Gjirokastrës, bashkëpunim me strukturat e emergjencës civile dhe me atë të ARSH-s kanë marrë gjitha masat emergjente duke rritur prezencën e shërbimeve në uniform, si dhe automjetet e pajisura me fenelin dhe ato që disponohen nga ARSH-ja në të gjithë akset rrugore të qarkut me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore si dhe për
t'ju ardhur ndihmë për dorëzuesve të rrugës në rast nevoje. Apeli bluve të rrugorës është që drejtuesit e mjeteve të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor dhe të tregojnë kujdes të shtuar gjatë lëvizjes në kushte me lagështirë. Policia Gjirokastër apelon për gjithë drejtuesit e mjeteve që shmangin lëvizjet e tepërt nëpër akset rrugore pasi ka prezencë të lartë të ujit, ku nga ana jon apelohet për vëmendje të shtuar gjatë drejtimit të mjetit, si dhe të vendosin ripin e sigurimit dhe mos përdorin celularin, të mos qarkullojnë me shpejtësi, të mos kryen parakalime, të mos drejtojnë mjetin në ndikimin e alkoolit apo akoma më keq në gjendje të dehur. Në disa akse ku janë shfaqur probleme, si pasojë intensitetit të rrëshqitjeve në rrugë, është bërë mundur pastrimi dhe largimi tyre në një kohë të shkurtër, duke garantuar normalizimin e qarkullimit të mjeteve. Rreshjet e 2 ditëve të fundit kanë sjellë disa problematika në bashkinë e Libohovës, kryesisht në qytet, ku ujërat e përrenjve kanë shkaktuar rrëshqitje inertesh dhe bllokim të përkohshëm të disa rrugëve. Në zonat rurale situata ka qenë më e qetë, me disa dëmtime të lehta të rrugës në Labovën e sipërme, por pa rrezik për banorët. Rreshjet intensive të 2 ditëve të fundit kanë shkaktuar probleme në disa zona të bashkisë së Libohovës, por situata aktualisht paraqitet nën kontroll. Sipas nënkryetarit të bashkisë Xhelil Tosuni, ekipet të shërbimeve kanë punuar deri në orët e vona të mbrëmjes për të ndërhyrë në lagjet e sipërme dhe të poshtme të qytetit, ku prurjet e larta të ujit shkaktuan në rrëshqitje bazash inerte dhe bllokime të përkohshme të disa rrugëve. Deri në këto momente situata është në kontroll, kemi pasur disa problematika, të cilat kemi punuar deri në orët e vona të natës, si në lagjet e sipërme të qytetit dhe në lagjet e poshtme. Për shkak të intensitetit të madh të rreshjeve, kanë vëshuar ujërat e prenjve, të cilat kanë sjell shumë baza inerte, edhe kanë bllokuar 2 rrugë lart në qytet, por i kemi pastruar dhe në orët e vona të natës, kemi punuar mbrëmë dhe rrugët janë të kalueshme të gjitha, nuk kemi asnjë problematik për momentin. Sa i përket fshatrave, situata ka qenë më e qetë. Në disa prej tyre, si në Labovën e sipërme, janë evidentuar raste të gryerjes së rrugës, por pa rrezik për banorët. Sipas autoriteteve vendore, problematikat kanë qenë të kufizuara dhe janë marrë masat e nevojshme për t'i trajtuar menjëherë. Në zonat rurale nuk është se ka pasur shumë problematika, qoftë në Zagori, qoftë në fshatrat përreth. Në fshatin Labovë të sipërme kemi marrë një njoftim që kemi pas një problematikë e cila nuk përbën rrezik për banorët, thjesht gryerje të rrugës, po që do të bëjmë ndërhyrje të menjëhershme për ta përballuar. Grupet e emergjencave civile dhe strukturat vendore ndodhen vazhdimisht në teren për të monitoruar situatën dhe për të ndërhyrë aty ku paraqitet nevoja. Bashkia deklaron se ndjek nga afër çdo zhvillim dhe do të vijojë punën për normalizimin e plotë gjendjes në të gjithë territorin. Rreshjet intensive kanë përmbytur sipërfaqe të konsiderueshme toke bujqësore në Gjirokastër, duke prekur zona të tëra në Gjirokastër, Dropull dhe Libohov, duke dëmtuar arat me të mbjella që nuk ishin në korrur. Autoritetet e bordit të kullimit ndodhen në teren duke monitoruar situatën dhe duke mbështetur fermerët e prekur. Situata e motit ka sjell pasojat të ndjeshme në bujqësinë rrethin e Gjirokastrës, ku rreth 60 hektar tokë janë përmbytur në zona si Valare, Mashkullor, Dropull dhe fshatra të tjerë përreth. Uji ka mbuluar sipërfaqe të konsiderueshme të të mbjellave, duke krijuar vështirësi për fermerët dhe duke rrezikuar dëmtime të prodhimeve sezonale. Kemi përmbytje toke bujqësore edhe 50-60 hektar që fillojnë nga zona e fshatit Mashkullor. Vazhdojmë të zonat e fshatit Valare, Arshilengo, Dropull i poshtëm. Dropull në kemi edhe dalin e lumit Vrisera, cilë rrezikohet e rrugë nacionale Vrisera Seloj me radh. Këto janë se rezultati i prurjeve mjaft të mëdha që kanë ardhur, kuptohet që sasia e rreshjeve ndikon edhe rënja e rreshjeve në vendin fqinj që siç është Janina. Por këto prurje sa edhe mund të shtohen, që situata ndoshta edhe mund të vështirësohet për kohën në vazhdim, por ne jemi në gatishmëri për të përballuar këto emergjenca. Kolektori kryesor Kullus ne kemi në gatishmëri të plot, por prurjet janë maksimale, kështu që edhe problemet vogla kemi për momentin. Në nepravisht të Libohovës, situata është paraqitur më problematike edhe në arat me grur, pasi shumë prej tyre nuk ishin korrur ende dhe janë dëmtuar nga vërshimi i ujrave. Kanë dëmtime të sipërfaqe bujqësore, sepse një pjesë e fermerëve në zonën nepravisht Libove këto nuk kanë mbjell akoma ministrin, kështu që me përmbytjen e këtyre tokave bujqësore mund të shkaktojë dëm madh në prodhimin i cili nuk është mbledh akoma.
Autoritetet vendore vijojnë monitorimin e terrenit dhe po punojnë për vlerësimin e dëmeve dhe mbështetjen e fermerëve të prekur. Reshjet intensive dhe prurjet e fuqishme të përrenjve gjatë orëve të fundit po dëmtojnë të mbjellat në tokat bujqësore të rajonit të Jugor. Situata po monitorohet nga afër nga specialistët e bujqësisë dhe autoritetet lokale, ndërsa fermerët qëndrojnë në gatishmëri për të mbrojtur prodhimet e tyre. Pas reshjeve me intensitet të lartë dhe prurjeve të fuqishme të përrenjve gjatë orëve të fundit, ka prezencë të lartë të ujit në tokat bujqësore, si në zonën e Arshilengos, Valares, Dropullit dhe Libohovës. Si rezultati mbushjes së kolektorëve, ato kanë dalë mbi nivelin e tyre ujit dhe ka përmbitur tokat, ndërsa nga lumenjt akoma nuk kemi probleme deri tani. Ata vërtet janë në nivele maksimale pothuaj, po pa dalë nga shtrati tyre. Sipërfaqet të mbuluara nga uji Gjirokastër, Dropull dhe Libohov janë diku rreth 500 hektar. Është një shifër kjo që lëviz natyrisht me ndërprerjen e rreshjeve, kjo sipërfaqe ulet përkohësisht dhe me shtimin përsëri në orët e tjera, në orë të vazhdim, përsëri kjo sipërfaqe mund të shtohet. Bineri thot se situata është aktualisht e përballueshme, ndërsa po monitorohet nga afër për çdo ndryshim të mundshëm. Për momentin nuk mund ta konsiderojmë situatë të dëmshme, pasi deri tani bimët janë në gjendje që ta përballojnë për një periudhë të tillë. Nëse kjo do të vazhdojë më shumë se 48 orë, atëherë bimët, veçanërisht ato të mbjella këtë vjesht, do të rrezikojnë të kenë dështime. Në momentet aktuale nuk mund të bëhen ndërhyrje, thjesht mund të kontrollohet situata, veçanërisht ata që kanë tokat me pjerësi ose rreth kodrave, ata duhet të kontrollojnë funksionimin e rrjetit antieroziv, pra kanalet që mbledhin ujërat e larta të kodrave. Ndërkohë, fermerët dhe specialistët mbeten në gatishmëri në pritje që niveli i ujit të bjerë gjatë orëve në vazhdim. Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile njofton se strukturat vendore dhe ekipet operacionale kanë vijuar gjatë natës punën në teren për të normalizuar situatën në zonat e prekura nga moti i keq, duke garantuar qarkullim dhe rikthimin e energjisë elektrike. Në qarkun e Gjirokastrës është rikthyer në normalitet aksi Sofratik Libohov, ndërsa mbetet pranishtuar ujrash në segmentin Gjirokastër Tepelen, në urën e Kardhiqit dhe në rreth rrotullimin e urës së Lumit në qytet. Për më shumë ndjekin raportimin që na vjen nga Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile. Gjatë natës, të gjitha strukturat vendore dhe ekipet operacionale kanë vijuar punën në teren për normalizimin e situatës në zonat e prekura nga moti i keq, për sigurimin e akseve rrugore dhe për rikthimin e energjisë elektrike. Në qarkun Lezhë vijon puna për normalizimin e situatës në fshatrat Gjorm, Zhej dhe Fush Mamuras, në njësinë administrative Mamuras, bashkia Kurbin. Rruga në fshatin Shpërtheth mbetet e dëmtuar nga ujërat e lumit Droje, por po punohet nga forcat në teren. Gjithashtu, po vijon puna për sigurimin e kalueshmërisë në segmentin rrugor Skuraj Gallat, njësia administrative Milot, por edhe në njësinë administrative Kaçinar, ku ura në fshatin Shpërthes u dëmtua nga rreshjet me intensitet. Në qarkun Durrës, situata në njësinë administrative Sukth, Katun Diri dhe Ishëm është drejt normalizimit dhe ujërat janë tërhequr nga zonat e prekura. Niveli i ujit në lumenjt Erzen dhe Ishëm është brenda kuotave normale. Hidrovoret në Porto Romano dhe Hamallaj vijojnë punën me kapacitet të plot. Në qarkun Kukës, të gjitha akset rrugore nacionale janë të kalueshme. Në qarkun Shkodër është bllokuar segmenti rrugor Theth Ndërlysaj në njësinë administrative Shal. Mbetet i bllokuar segmenti Ndërlysaj Breglumi, ku punimet do të vijojnë gjatë ditës së sotme. Në qarkun Gjirokastër, aksi rrugor Sofratik Libohov është kthyer në normalitet. Aktualisht ka pranitë të shtuar ujërash në segmentin rrugor Gjirokastër Tepelen, në urën e Kardhiqit dhe në rreth rrotullimin e urës së Lumit në qytetin e Gjirokastrës. Në qarkun Elbasan vijojnë punimet për pastrimin e inerteve në segmentin rrugor Elbasan Peqin, në vendin e quajtur Murraç, si dhe në segmentin Elbasan Librasht. Në qarkun Korç, në fshatin Stanjollas, njësia administrative Barmash, bashkia Kolonj, situata është normalizuar fal zhbllokimit të tombineve dhe pastrimit të inerteve, duke u shmangur rreziku për banesat. Ekipet e OSHS po vijojnë punën për rikthimin e furnizimit me energji në fshatrat Skuraj, Vinjoll dhe Gallat, në qarkun e Lezhës, në njësinë administrative Topojan, Shishtavec, Zapot, Bytyç dhe Lekbiba në qarkun e Kuksit, në njësinë administrative Hajmel dhe Vikmnel, bashkia Vau Idejës, si dhe në Iball dhe Qafmali, bashkia Fusharës në qarkun e Shkodrës.
në zonën Maricaj me Malia në qarkun e Gjirokastrës. Ministria e Mbrojtjes dhe Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile mbeten në gatishmëri të plotë dhe në kontakt të pandërprer me strukturat vendore dhe ekipet e emergjencave për marrjen e masave në rast të përkesimit të kushteve atmosferike. Në Konispol, një prej pikave më të rëndësishme kufitare në jug të vendit edhe këtë sezon veror kishte raste të personave që hynë në territor pa dokumente ose deklarohen si të mitur në momentin e kontrollit kufitar. Mungesa e një ligji të posaçëm për trajtimin e tyre e vështirëson ndërhyrjen institucionale, megjithatë bashkia ka mundur t'ju ofrojë strehim dhe mbështetje. Bashkia e Konispolit për shkak të pozicionit të saj kufitar po përballet gjithnjë më shpesh me raste të personave që vinë nga vende të ndryshme si Egjipti, Afganistani apo shtete të tjera të lindjes së mesme. Një pjesë e tyre paraqiten si të mitur në dogan, megjithatë verifikimet e mëvonshme tregojnë se jo gjithmonë përputhen me këtë deklarim. Në këto kushte institucioni vendor ndërhyn t'i trajtojë si persona në nevojë dhe t'u sigurojë mbështetje bazë që parashikon ligji. Për 2025 ne kemi patur shumë pak raste në krahasim me çka kemi patur në 2024. Vazhdon e njëjta metodë pune, ne ju sigurojmë vendqëndrimin, i shoqërojmë deri aty sa ata të akomodojnë dhe të jenë të sigurt. Sipas specialistes së mbrojtjes sociale Daniela Zejneli, kuadri ligjor aktual nuk jep udhëzime të qarta për menaxhimin e kësaj kategorie, çka vendos bashkinë në një situatë vështirë. Ajo thekson se institucionet vendore kanë hasur pengesa të shumta në sigurimin e strehimit, procedurave dhe verifikim të moshës. Është një shqetësim vetëm për faktin që akoma nuk ka një, po themi, ligj tamam të mirëfillt që këto persona ne i marrim dhe i akomodojmë në një ambient, po themi, fix për këto persona. Thjesht këto akomodohen diku tjetër me një bashkëpunim shumë të madh dhe sfidë më vete për të gjetur vendqëndrimin, por ja kemi arritur dhe ja kemi dalë me sukses, kemi trajtuar të gjithë të miturit të akomodohen dhe të kenë një vend të sigurt qëndrimi. Pavarësisht sfidave, Zejneli thot se pal bashkëpunimit me disa organizata që operojnë në fushën e mbrojtjes sociale dhe të drejtave të njeriut, bashkia ka mundur të sigurojë akomodimin e përkohshëm, ushqim dhe veshmbathje për personat që mbërrin në territor. Ky bashkëpunim është bërë i domosdoshëm për garantimin e standardeve minimale të kujdesit dhe për menaxhimin e situatave emergjente. Në kuadër të programit të ri, zhvillua leksioni i dytë i mbajtur nga profesor Dr. Dhori Qirjazi, profesori i gjuhësisë në Universitetin Aristotelit të Selanikut, me temë të dhëna të reja mbi fjalorin greqisht shqip të Marko Boçarit 1809. Gjatë këtij takimi me pedagog të Universitetit e Qerem Çabej, Qirjazi zbuloi se është duke punuar për ta botuar atë duke i shtuar edhe gjuhën italiane, duke qenë se ky fjalor është hartuar duke u bazuar në fjalorin italisht greqisht. Fjalori greqisht-shqip i Marko Boçarit, një nga figurat më të rëndësishme shqiptare arvanitase, ishte në fokus të leksionit të mbajtur nga profesor Dr. Dhori Qirjazi në Universitetin e Gjirokastrës. Profesori gjuhësisë në Universitetin Aristotelit të Selanikut solli zbulime të reja mbi këtë fjalor që sipas studiuesve u hartua pas iniciativës së Bukvillit, ndoshta si burim për një fjalor të ardhshëm frëngjisht-shqip, duke ndihmuar me një fjalor italisht-greqisht. Disa thonë që Mark Boçari në moshën 19 vjeç, atëherë kaq ishte, u ul të shkruajnë një fjalor që të mësonin grekët shqipen apo të mësonin shqipet greqisht. Nuk është e vërtetë. Mirë nuk është e vërtetë që ky vet i ndërgjegjësuar u ul të shkruajnë një fjalor, por këtu është në mes konsulli i përgjithshëm i atëhershëm i Francës në Janin, François Pukvili. Pukvili kishte interesa për gjuhët e Ballkanit dhe sidomos për shqipen. Ai synonte të hartonte një fjalor shqip frëngjisht dhe i ndodhur në Korfuz takohet me Mark Boçarin dhe me njerëzit e tij, me një grup sulotësh. Ata ndodheshin aty se i kishte dëbuar Ali Pasha nga Suli dhe ndodheshin në Korfuz, ishin vendosur. I takon dhe u kërkon që ta ndihmojnë për të hartuar një fjalor të shqipes. Çfarë bëri Pukvili, të cilën gjithë ne kemi mësuar shumë vonë? Pukvili kishte në duar një fjalor italisht greqisht. Ashtu.
italisht-greqisht, pra kolona djathtas e fjalorit është në gjuhën greke. Ai merr tash i lexon fjalët e greqisës, u a thoshte Suliot, më thonë, si i thoni juve në shqipen e Sulit kësaj fjale. Edhe ata i përgjigjeshin. Mirë po, nuk ishin njerëz të shkolluar, ishin të pashkollë. Mendoni tash 4 njerëz të pashkollë, bashkë me Mark Boçarin, i cili shkruan shqip me gërmat e greqisës, ulen dhe hartojnë një fjalor. Një fjalor është një rast shumë interesant, është rast unikal. Profesor Qiriazi është duke punuar për ta sjellë këtë fjalor duke i bashkangjitur edhe italishten, duke e kthyer në një fjalor trigjuhësh. Në fazën e studimit të këtij fjalori, fjalori është botuar vite përpara pjesa greqisht-shqip nga albanologu i shquar grek Titos Johalas, kurse tashti unë, pas zbulimeve të fundit, kam marrë edhe kolonën italisht dhe dua ta bashkëngjis, do me thënë të vendosim kolonën italisht, kolonën greqisht dhe kolonën shqip. Sa gjëra të bukura dalin aty nuk e merrim me mend. Të gjitha këto janë në kuadër të studimeve të rrjetit, siç e tham, të kontakteve gjuhësore në zonën e Pirit, që është shumë interesant. Ky takim solli një vështrim të thelluar mbi një burim të rrallë leksikografik, duke ndriçuar marrëdhëniet historike mes gjuhëve dhe rolin që ky fjalor ka në studimin e identitetit gjuhësor dhe kulturor të shqiptarëve. Leksioni erdhi në kuadër të programit të ri. Ishim në minutat editarit informativ në RTS Gjirokastra. Unë ju falenderoj për vëmendjen, ju uroj shikim të këndshëm të programeve tona në vijim. Bashkë, miru pafshim.